U rikthehem sërish në studio shkua për bisedën e parë, pas dita ju ka sjellur shumë informacione, edhe më herët kemi pas një material të përgatitur ku kemi përcjellur sot publikimin e raportit Grot në tregun e punës të organizuar nga Reinvest dhe kurimi tek Grot, Barazia Gjinore dhe të tjera. Ne kemi sjellur pothuajse edhe shumë intervista të tjera në kuadër të pasdites. Sot kam të ftuar Dita Dobranja nga Reinvest, hulumtuese avancuar në këtë institut, e cila do të na sjellë më shumë detaje për përmbajtjen e Grot në tregun e punës pra në këtë hulumtim. Që është për sot. Përshëndetje, mirë se erdhe. Mirë se erdhe, Amir. Jemi mirë se erdhe dita dhe sot. Do të dajtë di si u shkoj dita sot me. Ka pasur shumë angazhim edhe më besoj që deri tek finalizimi është një stres i veçantë. Po, për mendoj dita sot me ka qenë të finalizimi punës edhe nëse shikojmë kështu në retrospekt, ka qenë pjesa më e lehtë e punës publikimi. Puna që është bërë deri sa kemi arritë, deri te raporti që është publikuar sot, ajo ka qenë pak punë më e gjatë dhe ka marrë pak më shumë kohë. Mirë, po përgjithësi jemi shumë të kënaqur me këtë çka ka dalë, çka kemi publikuar sot. Të marr parasysh që një raport i për masave të tilla ato e trajtuan në një temë të tillë, ende nuk është bërë në Kosovë. Domethënë është i pari që përfshin kaq shumë pyetje, kaq shumë tema që janë trajtuar me një numër kaq të gjerë të grave të punësuara në tregun e punës në Kosovë. Po, çfarë qëllimi ka në fakt përmbajtja e raportit do ta të di, po të fjalë për gratë në tregun e punës, por besoj që është pak më i gjerë sa ky titull i një hyve dhe më thellë me problematikat dhe barierat që mund të kenë gratë në po, tregun. Faktikisht raporti është anketa e cila është bërë me 600 gra të punësuara për rreth Kosovës, do të thotë në rajonet kryesore, duke përfshirë edhe Mitrovicën e Veriut. Ka qenë anketë me rreth 60 pyetje afërsisht. Dhe kështu që ka pas aty tema të shumta, tu i përfshi faktikisht kushtet e punës, gjërat tu fillu prej kompenzimit deri te niveli shkollimit, te sa do orarin e punës, do të thotë tu fillu prej orarit të rregullt, punën jashtë orarit. Pastaj kemi kalu tek barierat që për neve është shumë e rëndësishme me i trajtu, qofshin barierat në vend të punës, po edhe barierat derisa që do të thotë barierat në punësim. Kemi trajtu edhe diskriminimin në vendin e punës. Pastaj të e marrë parasysh që raport që anketa është fokusuar në gratë të punësuara, ka qenë shumë e interes edhe të shikojmë fuqizimin brenda në shoqëri dhe në familje për gratë të punësuara, do të e pas parasysh që me të ardhura personale të vetanake faktikisht ta fuqizohen gratë më tepër në brenda familjes. Edhe kemi përfshirë këtu edhe një analizë sa do të faktikisht të limituar të qysh e kalojnë kohën, do të thotë si ndahet dita një gruaje që punon, se është shumë e rëndësishme, po faktikisht që del që nëse edhe nëse punon tregt punës me përfundimin e orarit, si është punë paguar, nuk thyn shpe edhe me punu që atë që e quajmë orarin e dytë, do me thonë orari i dyfisht. Në do të këto krejt kanë qenë tema cilat trajtohen në raport edhe për cilat një kemi qenë kemi pas shumë interes me i pas e ku që ndrojnë gratë. Do të flasim për rezultate, po do dhe të di edhe nëse keni fullur për mundësin e punësime dhe në sektor të caktuar, në cilë sektor kryesisht, apo vazhdojnë të jenë të ndara profesionet, kjo është për gra dhe kjo për bura? Faktikisht, sektort në ndarjen sektoriale kemi bërë në terma pak ma të gjanë, do të thotë mirë po vrejhet një koncentrim më i madh i grave cilat janë anketuar nga një në sektorin privat, krahasuar me sektorin publik dhe pastaj ka një numër relativisht të vogël në organizatave qeveritare, gratëve të punësuara dhe në organizata ndërkombëtare. Mirë po, ka qenë shumë interesant për ne dhe ka qenë shumë e rëndësishme me bu krahasimin për gjatë të gjitha variablave të cilat i kemi mbledh me këtë hulumtim, ne kemi bu krahasimin në për sektor dhe del një dalim jashtëzakonisht i madhë në me sektorit publik dhe sektorit privat, të fillu prej orarit të rroga, gratë në sektorin privat faktikisht punojnë afërsisht 20% kohë, dhe me thonë me gjatë një ditë më shumë në javë, ndërsa paguhen rrëth 26% më pak se gratë në sektorin publik. Po edhe të shtunave punojnë. Edhe të shtunave zakonisht, mirë po ka, aty ka një numër të konsiderushëm që punojnë edhe të djelën, edhe që orarin zakonisht dhe kanë pak më gjatë. Të sërgjatur, të rinë në 12 orë. Absolutisht. Në disa raste. Cilat janë të gjiturat e gjithë këtyre temave të ngritura?
po gjeturat, po i përmendit disa të gjetura kryesore, po. Që faktikisht se ka shumë të gjetura. Mirë po, të gjeturat që janë për shembull me interes, ka qenë këto dalimet që i përmenda në sektorit publik dhe privat, kushtet e punës pasajrisht, fakti që në sektorin privat ka një numër të madh të grave, një rreth 30% që punojnë pa kontrata, një pjesë tjetër shumë e madhe që punojnë me kontrata me afat të caktuar, afat ky i cili varion prej 1 muaj deri në 8-9 muaj. Do të thotë, nuk ekziston një siguri, edhe nëse gjen dikush vendin e punës, nuk ekziston ndonjë siguri që ka, do të thotë, siguri më afat gjatë për atë punë. Tjetër vërehet për shembull dallimet që në sektor publik gratë që kanë arsim do të thotë të lartë, që kanë përfunduar fakultetin ose kanë diplomë master, gravitojnë ka sektori publik, ndërsa gratë me shkollim të mesëm e poshtë gravitojnë ka sektori privat. Kjo është si rezultati të dyja, edhe oferta e sektorit privat është e tillë që kërkohen po, më pak kualifikime. Pastaj ka dallimin për shembull bariera kryesore që është shprehur nga gratë në të gjitha në të gjitha sektorit, në të gjitha rajonet është niveli i ultipagës. Se faktikisht vrejet që për një pjesë të madhe ka gra në anketën tonë cilat punojnë për 200 euro në muaj, 100 euro në muaj, do të thotë ekzistojnë një pjesë e madhe grave cilat vazhdojnë të punojnë për një rrugë që është nën minimale. Ka raste që punojnë edhe në rrugë nën minimale. Barriera tjera për shembull që janë shprehur dhe që janë problematike është fakti që nuk ekzistojnë vende të punës të përshtatshme. Që këtu hynë do të thotë edhe ato të fillu prej pozita kur ka aplikacione, do të thotë kur bëhet shpallje që menaxher ka konotacion do të jetë një burr, ndërsa nëse kërkohet për ndonjë pozitë tjetër që është për shembull pozitë asistente, është kërkohet një grua. Nuk di nëse kam provu burrat këtë punën e asistentit, unë besoj që e kryejnë mirë edhe këta. Unë jam shumë sigurt që e kryejnë edhe faktikisht çka menaxhimin, që shi menaxhojnë familjet dhe të tjera, besoj që e kishin menaxhuar shumë mirë në një biznes. Absolutisht. Faktikisht kjo është shumë evidente që me diçka është po, diçka që është pozitive, faktikisht që del prej raportit është që gratë të cilat janë fuqizuar, domethënë janë pavarësuar ekonomikisht deri në një pikë, pastaj fuqizohen edhe në rolin e tyre në familje, në vendimarrje në familje, sidomos sa i përket për shembull investimeve më të mëdha, vendime të mira së bashku me partnerët e tyre. Disa vrehet për shembull një nga analizat që i kemi bërë është me pa si ndikon niveli i ndryshëm me rritje të pagës, sa po ndikon rritja përgjegjësisë që e merë partneri për t'i kryer disa punë të shtëpisë, si që janë pastrimi, kujdesi për fëmijët. Diçka tjetër që ka qenë për ne shumë e rëndësishme shiku është qëndrimet drejt pushimit të lehonisë. Tu e pas parasysh që po ekziston një mitu e vrejtë që faktikisht ka një gatishmëri institucionale për me ndryshu, me fillu me apliku pushimin prindëror të përbashkët, që me involvu edhe babalarët në këtë pjesë të jetës së fëmijës. Atëherë kemi pa që edhe gratë anketuara janë shumë të gatshme, do të thotë një rreth 75% të tyre thonë që duhet me u garantu pushimi edhe për babalarët. Kështu që faktikisht ka pas shumë nivele të ndryshme të analizës që janë bërë, por këto janë gjeturat që janë pak më kryesore. A e keni vrejtur në famë njërë dhe a e keni hulumtuar, a keni dalë me konkludim se cilë është rëndësia e gruas në tregun e punës, cila do të ishin përparësit? Faktikisht, ajo është diçka që duhet me e zhvillu një model ekonomik shumë të avancuar edhe duhet me mbledh dhanat me shumë kujdes, cilin faktikisht e na është problem. Po, në aspektin familjar, shoqëror dhe të tjerë. Në aspektin e përgjithshëm faktikisht në botë ekziston një diku prej 10 deri në 39% të brutoproduktit vendor do të rritej në vendet të ndryshme të botës nëse do të ketë aktivizim edhe nëse do të matet kontributi i grave në ekonomi. Faktikisht nëse edhe një grua edhe nëse punon për shembull në shtëpi, ajo pjesa e kujdesit për fëmijët, kujdesit për të moshuarit, ato janë kontributi tyre ekonomik edhe pse nuk ju jepet vlerë atyre, do të thotë nuk ju jepet vlerë monetare. E faktikisht ndikimi është shumë i madh dhe faktikisht
me aktivizimin më të madh të grave në tregun e punës, se momentalisht në Kosovë është shkolla e inaktivitetit në Kosovë për grat është shumë e lartë, por me aktivizimin më të madh besoj që do të shtohet rritjes ekonomike në Kosovë, do të shtohet shumë. Do të përfitoj vetë vendi, nuk është që do të përfitojnë vetëm gratë ose familjet e tyre të caktuara, do të jetë një ndikim më i gjerë ekonomik. Kështu që përveç asaj faktikisht ndikon kjo edhe në momentalisht jemi tu e bë anketën të thot me anën tjetër të perspektivës së grave që janë gratë cilat janë jo, me gratë që janë pronare të bizneseve. Kështu që me po, po, do të thot hetëse të bizneseve me po punëdhënëse, me po perspektivën e tyre. Që do të po më mërmendja që edhe këtu kanë me, na të hulumtim kanë me dalë diçka të dhëna shumë interesante që mundemi ma demi i krahasu. Mirë po, është e dukshme që faktikisht fuqizimi ekonomik i grave ka rëndësi shumë të madhe, jo vetëm në zhvillimin ekonomik, po edhe në zhvillimin shoqëror të Kosovës. Po, të familjeve, fëmijëve dhe të tjerëve. Jemi gati në fund edhe konkludimin si çdo herë tjetër në çdo raport, besoj që i keni dhënë edhe në podcast. Po, faktikisht raportin nuk kemi dhënë rekomandime, por kemi dhënë përfundimet tona, të cilat janë, do të thotë pak a shumë këto që i përmenda, mirë po, është që fuqizimi ekonomik faktikisht është shumë i rëndësishëm për fuqizimin e gruas në shoqëri dhe si tillë duhet institucionalisht dhe si shoqëri ne me u aktivizu në atë drejtim, po ashtu të punohet në ulljen e këtyre barierave cilat gratë i hasin si gjatë gjetjes së punës, si në vendin e punës, dhe të punohet drejt masave të tilla, si që janë rritja e numrit të inspektorve, rritja e vizitave të inspektorve, me u siguru që nuk ka punëtorën përgjithsi. Mirë po, shumë shpesh gratë janë më të prekura që punojnë për shembull pa kontrata, ose që kanë kontrata me afat të shkurt. Ose vetëm një rapale mbajnë kontratën punë vënësi. Pikrisht, ose pikrisht që nuk ka, domethënë nuk zbatohen. Ose mos raportimi nga friga se po e hupa dhe atë punë. Absolutisht. Do të thotë duhet të marrë mirën masat të cilat kanë me i adresu, po gjetjet janë aty, na gjetjet tash i kemi, kështu që duhet tash vetëm të punu për me i adresu. Adresu, po. Faleminderit shumë që ishe pjesë jona. Besoj që kemi përfshirë gjithë ato. Çfarë kishte raportin? Absolutisht, faleminderit shumë që më pati. Dje mirë sot do çdo herë, do t'ju presim edhe me raportin e radhës. Faleminderit. Faleminderit shumë.